jam e shetit në përpyje. Jo, po shetisim në përkuzhina. Dhe po ndalim tek Fatbardhi. Fatbardhi Jakupi, përshëndetje. Fatbardh, si jeni? A je mirë? Faleminderit ju. Si i kalu sot? Dhe Fatbardhin prapë kena nga Bohem. Apo shif. Ka ardhur me reklam. S'kena nevojë më për emrin. Edhe shef koha, çu shef në atje punëtor, a? Mu nomi sot të prezantoj sallatën boheme që e kemi në menu, edhe një bif al vapore, njërë bot tigan edhe në furë. Do të thotë i kombinuar. Të dyja, të është i kombinuar. Po. Ai dal e zim, dal biftek i zim, do të servoj me pore patatesh edhe perim. Me rëndësi në fund dal i shishëm. Po, me rëndësi në fund dal shumë i shishëm. Mersi e vërtetë sot më hongër. O, publikisht. Me dëshmitar. Jo, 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 shpaj. Vetë veta jena. Sot gjithçka që ka gatuhet është në adresën time. Po, po, s'kjohë, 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 që ka ta bën goja, s'ta bën kërkosh. A të thashtë tu? Ja, e bën, ka se bën goja, e bën... Po, e bën shefi, e bën për bardhe, ja, unë. Qërku i kemë dëshmitar, fat bardhe, sot me gatu, e për harim më kofte. A bën me na pukë, ka një kushenjer, pëse se mitë përkry? Bile ja fërdi ta le ta, sot bëhle, një tjetër. Nesër shmoti. Mirë, çka do ti... Ja, mas pari ke salata, më falë se... Mas pari salata. Shumë për pirene, për bife, për kësi, po du me ditë mas pari për salatën. Po. Pjata e parë. Ja, po salat mikse, përmban fruta, përmban keme dhe ara, badem, rështert. E salat që preferohet shumë restorantin tonë. Mikse. Mikse, po, është salat shpije, që shtojmë. Kërkohet dhe pëthonë shumë të, po, dhe është shumë... e preferuara po. E klientëve tuaj? E shto shega, e shto portokalla, shega, po, në nevojit në sot, a për salat, apër? Kejtë gjitha për salat. Edhe kemi edhe sosin që e bojmë vetë atë, e bojmë marinimin me sosin që ndreqmi vetë. Po, edhe kjo është... Sosin, po, e bojmë vetë sosin, ka shumë shqiet mirë. E provon, mësi... Cila është, që qëtë? Kjo është sosi. A, ja, sosi atë, okej. Po, e provon, mësi... Po, po, mene që fa përmbajtje e ka, do më thonë, qa kam rena. Të shpresoj me rëndë. Jo, ato speciale, po këtë tjetë tjeshtat. A i kipa, kujhira. Po, pojmë shefin e dhjene. Kjo është... Recita ju në sekrete. A të faktikisht, mësi misionin e kalzojnë krej. Ose në japën një rujt. Êshtë pak më ndryshë për i salcav tjera që e bojnë, por ata në ashtë herën tjetër shpesojnë që e kalzojnë pak ma shumë. Okej, në i sotë, që është të me ditë se qëfar... Masë emisionit të kalzojnë pra më si të me. Recita ju në sekrete për të shijuar, i janë i në bohema. Erdi, i janë i bohemi, shpesojnë, kini me dalë shumë të nashtë. Qa ka tjetër atje, pos i kemi pa disa prej produkteve që i keni prezentu këtu të këne, ka dhe produkte... A ka dishka tjetër që s'ka prezentu e du të mi prezentu? Ka dhe produkte të detit. Pa? Êshtë këtë edhe menuja është ndryshe për këtë menuja tjera që bëhet në restorante në Gjilan. Kemi mënu me bo kuzhinë ma moderne. Dhe të ashtë timi të arritë që ata është shku shumë mirë. Klientë ati në dalë shumë të knaqët. E kësi të tradicionale, a bëni? Nuk ka shumë tradicionale, kemi mënu ma shumë kuzhinë moderne. Gjizme stecane. Ma shumë kuzhinë moderne. Moderne. Po. Dhe së regoj shkatit, salata shkon bashkë me mishin. Apo, nuk ndohen. Ja, salat... Sa për të dhime ta, që njëri. Qa me bon që më duhet më rritë, se kjo është rritë mjaftushë. Sa isha? Pa ti të sa ma shpesh? A e lëm Fatbardhin. Jo s'filoj me që, po pëngoj muzikë bashkë për Fatbardhin edhe shumë se si për janis procesi. Po dhe, ta shofim se si po e bën. Ja vjetëm recita. Mos t'jaloj më zë. Shtu mas dore. Oke, a për shumë muzikë, e bashkë për muzikë. A kena nevoj me ndimu Fatbardhin? Jo, njëre jo. Atëherë, kënga... Në përgjithën e regjisë. Gjithë të shtetë. Duket se s'kemi, po, faktikisht është, kemi shumë shkurt se kemi lajme të flesh, e nuk gëtëzojmë me jim të menë aty se në rejnë në këtusin. Për ndryshë Fatbardhi ka përfundu salatën. Po, salata e përfundu me. Po, gjemi servimin salatës. Dhe servimin edhe kremi prap mas lajmeve flesh, ku mundemi edhe me bisedu pak ma hëllësisht. Për ndryshë e drisa Fatbardhi përgatiste salatën, i me vëmendje e dëgjuam bisedën e Zotit Selatin, që ishte një bisedë, mund të them, revoltuese për gjitha ata që pëndodhë, por veç asaj që duhet kemi kujdes kur rritën qmimet, sigurisht duhet kemi kujdes edhe për përmbajtjen, se qëfar po marim, cila është qëllësia produkti që na ofrohet në treg, a fatet kohore, gjitha këto, pra, na bëjnë që të ushqehemi shëndetshëm.
Okej, okay. A kthejemi prap, a të vazhdojmë me lojme thërsh se s'kemi kohë. Gjithsesi, lojme thërsh, kthejemi sërish me procesin tjetër të punës së fatbarit. Bifin al vapore, servoj me përrej patatesh. Mirit, mirit ashtë se prate, knarësi në arë këtu t'i pëm duke dhe. Jo, për rjetë parë. Veç më s'thuj që... Për më shumë më të arë më shishëm. Edhe me perime. Edhe pse Hajdari ka shprej dëshirën matë malën botë me provu. Hajdar, pjata për ty po botë gati. Veç që e qysh po zbukurohet. Edhe salata gati. Salata veç më është dhe më herët gati. Po mishi ka përfunduar? Po, ka përfundu edhe mishi. Edhe Hajdari bashkë me fatbardin veç po e presin lojme të vesh mirit. Bilisnia po i presin. Mire ke. Kështu që pas një më vetëve si duket problem është. Mishin, pas që e kemi skuqë në tiganë, e kemi fut të në furë. Edhe në fundë këtë foljen, për më s'me u forcua, po? Po. Fatë bërë? Për edhe tjetë i zim, të zijet, mërënda në furë. Dhe, ne këtu biseduam pak më herët, se ato janë? Gjellet e bizeles, ta, zakonisht, të qesim për një... Dekor. Po, sila i dekori, po janë edhe shumë që ndaq me... Edhe me uko. Po, ma jatë është... Pra, për dresa Merita bisedon të me zotin Selatin, ne biseduam për këto... Pra për këtë bim, për gjethet e bizeles, ku thot që ka... është pra, është të pasur me fibra, vitamina, e përkryer për salca, gjithashtu ka... Qka ka tjetër, vitamin A, B, C... Si dhe, merit në ndimon pak, se shkronjat shumë dvogla. Hekur, magnez, qëtër, kalcium, aminoacide, klorofil, zdi qka s'paska. Zdi qka s'paska, e hece po se gjeje përdora. Kjo pra është bizelja. Dhe kjo që poja hedhë tani është? Kjo është vaj tartufi, ta për e kemë pasë kërësore, e përdojmë i shumicën e pjata, të restoranti bëhemi. Pjata është gati. E kuqja ishte jo keqap. E kuqja është krem panxhari, e përdojmë edhe shilloj salce. E përgatit një vetë? Po, po, kejta vetë i bëhemi. Të restoranti. Pundore. Pundore. Edhe na bëshë vetë do të marë. Ziteki. Do më thënë kesh, vaj tartufi veç me sësimët mada, apo e diçka të... Kjo është vaj hudre. Vaj? Hudre. Hudre. Ta përdojmë tek perimet. Edhe të shua për ditën bari. Edhe këtë djali është Gjilanxhi, se unë me herë t'i thashtu ku më duke se me qeni Gjilanit. Por pse? Se nga të folërit me rita, t'u duke si Gjilanit apo jo? Jo shumë. Dhe në dikon, ato gjëjat, gjëgjëjat, si kur i kishte eliminuar... Ato me gjemë të gjilonit, që hajnë gjatë me gjyshta. I kishte lonë Shqipëri. Mira, falimderit shumë. Falimderit e pjore. Të gjitha kohë që i ke përgatit. I pëtem restorantin bëhen, marrë me provu. Pa tjetër. Pa tjetër. Jemi shumë apër dhe lajme dhe flesh, pjatat dhe që po i shojnë pra që janë gati. Por nuk e ditë e për treti, ja mundemi me shku pak. Me pa, apo vretën dhe diçka, apo është herë? Më mirë për treti pjatës, apo i shkatu?